A mund të ati qëllimin e vizitës fundit? Pra, pse ke ardhur ti tani në Shqipëri? Së pari unë vijë gjithmonë sepse më zemale shumë. A, por, këtë rath kam ardhur për tre arsye. Një është që jam përfajsuaj e një donacioni 300.000 dolar që një patriot shqiptar nga mati, biznesmen, është ingjinerë biznesmen, Ilir Beshiri. Në shtetë e bashkurët Amerikës. Ashtë në Uinzor dhe ka një fabrik në Kanada dhe dy në Detroit. Aty jemi dhe njohur. Uh, I bën dhurat në kujtim të feministë të ti, një rrugë, fëmive të fshatit të ti, rreth 3 km dhe është thash dhe njerë duat a the mu këtë. 300.000 dolarë. Uh, më falë të të bë bënjë pyëtja. Pse, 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 pse dëshiron të atuash në televizion? Se është e do më zdoshme? E dipë se duat, tate, duat televizion, sepse uh, më duke të sikur uh, në të tëra, sidomos në këtë lojë situate, uh, ka humbu shpresa. Uh, pa diskutim që um, ka shumë arsye që edhe njerëzit të mos jenë shumë optimist, por uh, i më shoj kësa gjeje sepse uh, shqiptarët e duhan shumë Shqiprin. Ma më, më duket mbase, mbase Basa i kam gabim, por ne, që i si e mi, e duan pakës më shumë. Dhe kjo është një shëmbull shumë i madhë dashurie, po sidomos patriotizmi, që javlen të, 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 të duke si një shprej të bukur. Zoti Beshiri, vërtet e do më shumë dhe janë vetëm të, të tij... jo, jake... familjes të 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 Në formën tonë, se nësë kemi 300.000, po kemi 300 ditë që të mund t'i vejmë në shërbim të kohën tonë për të ndihmuar Vëndin, e kam me gjithë mëndë këta. Dhe do thosha, një arsye tjetër është që Vlajim Armandi um, hap një ekspozitë dhe kam shumë dëshirë që të, të jem atje. Ash piktor shumë i mirë, do të them, quet reklam kjo për të them. <laughs> me e përbalojen. Dhe pastaj, pastaj, është vërtet e treti dhe përsëri i si i pari që unë më më zëmali, dhe kur më zëmali, a ju amoku i dashuris për gjolin, për liqenin, më sjellë këtu.